Servili më i madh që ka Shqiptaria. Sali Lushinën e njof pej Arkimedit që më ka thirë ai vetë mu e mi kam planifiku komplet ku kon kjo plan për me ronë prit. Po dhe një sen t'ja thëmë, Rigel si thot, aty kanë qenë kamarierat, ka pas fanë, sa nuk është e vërtet, ai backstage ka maksimum vend për 7-8 veta. Ku shedin klubin pej në backstage, së në futët as një fans, as kamarierat. Ku që gjdo sen që foli Rigel Sraj, ku shteti Kosovës, i din gjdo sen se i ka po dhe backstage-in dhe i ka po që unat marëm të ftofra. Kështu që... Mirë, në jalojnë a drejtsis, kështu që Arkimedi të në Deltë Nesri thot, Arkimedi Deltë Nesri dhe poston vidën ti me si më kanë rafë. E të në Deltë Nesri thot për kokë të Ademjashari dhe për kokë të Izboletinit, na s'kina bo, gjo s'kina bo sen, Arkimedi bjen kundrështim vetë vetën, gjdo Arkimedi, gjdo intervist, gjdo story që e bon, e ndronë verzionin. O njerëz, Arkimedi është mashtrus, Arkimedi o djali pa bezë, një kom të regu juve, kërru kom të Armeti në durs, para 3-4 vjetëve që kaj të Armeti, ja ka marrë një gocës 25.000 euro, kërru po GoFundi, kërru asaj gocës ja ka marrë lekt e GoFundit për mi amlje dhe shpinë, që më bënaj mu. Po, molla, pik në der molë, që që a i s'ka kujt mi gajt, gjaku nuk ka uj, baba s'pion, djali s'pion, më konë nuk njif një orë, po një kumë besu, asa Liliusha se i kishtë 10 vjetë, ku menu që i burë me sedër, po dhe ti që i burë me sedër për mënyrë tjetër, po tani në ti ke gjallet në rati, po dhe a i ka, po që njeri drejt gjithë drejtojt, po kur nuk ju prejta mbesë dhe kur nuk ju shita, kam bo gabimet e mija i pranoj, kam ra viktim, pas në shajt, gjithë do se në regull, a mu jo kështu më më rafë në njërë dë besprejmave dhe më më qitë prit, nëse pas në shajt, e pas në boga bime, o vla, rehum në mënyrë bërnore, e jo dil, thuj ku je për ju vdal, a mu jo më më shti jo më në birë, e mu më ra dhe 12 veta me armë të ftofta dhe më këshyrë më mytë, se faliminder zotit që jam i fort dhe më ka dhonë zotit fuqin, se më paskon në i kush tjetër, ka mujtë me qeni vdekur, se kjo është tentim vrasje, më arëm të ftofta. Po këtu që du t'ju thëmë, Noizi ka pagu lek, Servili stresi ka bo planin, ju që tani jalojnë a shtetit Kosovës, kurse Noizi më ka aranë fund përmi 6-7 grushta në bas kokës, Nokfull edhe në sy më ka aranë Noizi, kurse këtu tjera t'jon për arma ftofta dhe boxit hacker, brive, jam i thymë tre anë dhe shpinë kam edhe në kokë masë jam i lëndumë. Që që i rujtë tanë vëzoti respekte, pa që shëndet dhe lumë të ri, mos i besoni kur stresit, ja Noizit, ja familjes Lushaj, që që dine që jeni në prej mbesë. Respekte edhe i herë për gjithë juve. Unë e thome edhe i herë, falimin dherë zoti që më ka dhonë zoti atë fuqinë atë moment dhe kam pështu, se kam mujt me qeni vdeko në tokë. Kam mujt me qeni vdeko në tokë, se kjo ka qenë tentim vrasje e planifikuar. Ore dhe njerë për ju thëmë, pas në abo gabime, si për thuni ju. Po ketë kënë abo gabime, s'ka njeri që s'ka gabu. Stresi e ka shajt 15 vjetë nga goca Noizin. E ka bo disë e bo zhu madam, e a ka sha familjen, shpirë të pacjet njës dolapi dhe njës dolapi ka shku për me gjujt për ketë, e fansat janë therë njojni me tjetrin, e tani u bënë në këta shoke, une për ca share që pas në bo, erdha mi u kërku falje si burat dhe me avzgat dorën edhe ju si burat të mprejtet më bes, më bënë në të ketë mënyrë, të në tim vrasje, jo tani manu me shtetin dhe kapnu me shtetin. I rujt zoti gjithve, pa qishën dhe lumëtëri dhe runu besprejma dhe njerëzve të likë. Kalofshi mirë.